Mirë, jemi kthyer në studio dhe do të flasim për ditëlindje, për tortë ditëlindjesh edhe për dëshira të mëdha, sepse ashtu sikur se kishim edhe javën e kaluar dhe premten e kaluar në emisionin 7-5, edhe këtë javë do flasim për premiera në teatrin eksperimental, teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli, por nuk do të kemi më premiera për të rritur, por 2 premiera për fëmijë. Për njërin nga këto shfaqje do të flasim sot pikërisht për atë të cilën do të jepet ditën e diel në orën 11. Torta e ditëlindjes quhet premiera, me mua në studio janë bashkuar regjisori dhe autori Marsel Greva, përshëndetje Marsel, mirë se u riktheve në 7-5 dhe suksese, dhe Kleard Germenji, autor dhe aktor. Jeni të dy bashkë autor, kështu që. Mirë, Marsel, si lindi ideja, si u bët bashkë për të bërë subjektin e tortave e ditëlindjes? Me Klej kemi vite bashkë, që një fillimet tona, por bashkëpunimet nuk kanë qenë kaq të shpeshta, shpresojmë të jenë të shpeshta. Shumë e torta ka qenë një nga urimet e tortës së ditëlindjes. Them që rinte dhe tani inshallah vazhdojmë bashkëpunimin. Që në momentin e parë që morëm ftesën për të punuar një shfaqje për fëmijë në teatrin kombëtar eksperimental, ishin kontakti jonë me Klejnë dhe unë jam fans i të mërshëm i filmave të Jim Carreyt. Jim Carrey ka një film ku djali vet para se të fiki qerin, mendon dëshirën që babai vetë mos të gënjejt paktën për një ditë dhe dëshira e tij pas fikjes së qerinve bëhet realitet. Nga kjo kemi marrë spunt tonë. Dhe themi që magjia e ditëlindjes vërtet ekziston. Dhe këtu tek ne ekziston, por se në çfarë forme atë nuk do ta themi, nuk e zbulojmë. Mirë, vetëm pak do të zbulojmë. Shkurtimisht për çfarë bëhet fjalë. Atëherë janë 3 fëmijë të cilët janë të adoptuar nga zonjusha Arabella. Zonjusha Arabella në fillim ka qenë mirë me ta, por me kalimin e kohës. Si gjetët të emrin Arabella? Arabella, random. Në fund nëse do bëhet e mirë fëmijët i thrasin zonjush Bella, por nuk e di mi thrasin apo jo. Nuk e di, ngeli, kështu edhe mua më ngeli surprizë kur Atëherë, si që thash, 3 fëmijë janë adoptuar nga zonjusha Arabella, është Luna e cila ka ditëlindjen, Olivia. Më duket e pak si tekst aktual, si që përkon edhe me fenomenet e cilat ne hasim. Ne përpiqemi që të fusim shumë nga përditshmëria e sotme. Që të jesam shumë atraktive. Që edhe ta kuptojnë edhe fëmijë. Luna ka ditëlindjen, Olivia është agjente speciale, po themi, dhe Lukas i cili mendon se gjithë kohën përqafimi i tij do ta zbutë zemrën e zonjush Arabellës. Si surprizë mbrapa vinë James dhe Darla. Nuk e dim se çfarë janë këta që na vinë, do ta zbulojmë të dielën, siç e tham, në orën 11 në teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli. Mirë, cili nga personazhet tjerë? Ndërkohë? Unë jam surpriza. Surpriza, okay. Kur e shkruat të së bashku, e kishe parasysh personazhin për vete, a kishe vesh kostumin vetes apo jo? Jo. Kjo ka qenë gjë më e lezetshme se ne kishim menduar diçka tjetër dhe pastaj unë e bëra shumë të bukur jo për veten, e bëra për të tjerë. Pastaj kjo pas ka dalë shumë e bukur se sa bëj vetë. Jo, pastaj kisha ditëlindje, Marsel nuk kisha jep të dhurat, kështu që më dha dhurat e bukur. Që tonë ditëlindjes. Kemi janë 7 aktorë, nuk e dim se çfarë t'i bëjmë për ditëlindje dhe po japim nga një rol tjetër. Mirë, shumë interesante është. Janë 7 aktorë, se përmenda pak me të qeshur 7 aktorë. Është e vështirë për zgjedhja e aktorëve dhe pse mua më vjen shumë mirë se ka një pjesë jo të vogël të aktorëve të cilët nga shfaqjet për fëmijë kalojnë më pas në shfaqjet po themi për të rritur, në shfaqjet e tjera dhe janë vërtet shumë të suksesshëm, kështu që më vjen mirë që është një nxitje e mirë. Deri diku është pak e vështirë, por në teatrin kombëtar eksperimental ka një filozofi që i hapin shumë dyer të rinjve. Edhe kjo na i bën pak më të lehtë për zgjedhjen sepse shumica e roleve janë fëmijë. Vlen për të theksuar që teatri kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli për fëmijë ka rreth 5 vjet më shumë që funksionon dhe ka mbi 40 premiera. Për fëmijë. Dhe ka si spektator 40 premiera për fëmijë, se tham, në teatri kombëtar për fëmijë. Ka rreth 220.000 spektatorë, që do thot 30% e Tiranës, e popullsisë së Tiranës. Ne nuk synojmë me këtë vetëm edukimin dhe kultivimin dhe argëtimin dhe kultivimin e shijeve të publikut vogël, por nesër ata janë publiku i sarndës, themi ne, sepse një sallë e mbushur sot me fëmijë është një sallë me publik të rritur nesër.
Mirë, më dukë se po dëgjoja kiçon. Po kjo është filozofia që ne në teatr kombëtar eksperimental. Për mund e shqipa pak më parë, po ka realisht fëmijë të cilët mezi presin të shikojnë shfaqjet premiera që ndoshta tani se jeni dhe personazhet njohur për ta, që ju kërkojnë kur do ketë, kur do ose vinë disa herë për të parë një shfaqje. Po, të ndodh shpesh, sidomos kur kështu në pozicion aktori që vinë prindër ose fëmijë që thonë shikoj se unë kam bërë 3 foto të tjera në shfaqjet e tjera me ty. Edhe ti numëron ku kam qenë 1 2 3 4. Ata janë ata që ti kujtojnë. Dhe vërtet ka një publik të saj. Shfaqjet për fëmijë ka një publik. Me zor presin premierat, vinë të shikojnë disa herë. Kur është mosha më e vogël që një fëmijë mund të vijë të shikojë një shfaqje? Po ne themi nga mosha 3 deri 92 vjeç. Unë dija deri 99, po pas keni ulur pak. 92 më mirë nga që ka dhe kërcime dhe edhe mos ndoshta i përfshin ritmi. Janë më atraktive për fëmijët shfaqjet të cilat kanë edhe muzikë, kanë dhe kërcim, janë më aktive se sa thjesht duke ngelur një tekst edhe në aktrimin e 5-6. Po, sigurisht, dhe gjatë shfaqjes fëmijët nuk rrinë vetëm ulur, por në momentin që ka kërcime muzikë, fëmijët ngrihen dhe bashkojnë dhe ata me kërcimet. Aty ku janë? Ose fillojnë edhe ndihmojnë, për shembull, ose ka personazhe që duan t'i bëjnë keq fëmijëve. Aty fillojnë t'rregojnë e ke aty. Është e vështirë për të interpretuar ndërsa në shfaqjet për fëmijë, ndërsa fëmijët janë gjatë gjithë kohës aktiv, ose nëse shfaqja nuk është interesante, ata e shfaqin mospëlqimin e rreth. Fëmijët kanë feedbacku më i mirë. Nuk din të shtirë. Po jo, nuk është e vështirë, se fëmijët kanë një energji pozitive që tërkosta për cilin edhe ti merr spunt të japsh akoma të më shumë na veta. Pavarësisht se shfaqja në mëngjes, ti s'mund ta kesh pirë kafen e mëngjesit. Vetë fëmijët janë ata ajo energjia e madhe domethënë që ata ndihmojnë her pas here, dhe ndihmojnë nga vetë përfshirja e tyre, ndihmojnë nuk të lënë që ti jesh jo energjik. S'bësh të pasiv. Unë era e parë që më ndodhi, domethënë pas kësaj premiere, shikoja reagimet e fëmijëve, ishte një gazetare dhe i pyeste, "Të pëlqeu shfaqja?" Edhe ishte një djalë i vogël, mund të ishte gati 5 vjeç, dhe i tha, "Ikën dhe ik, nuk dua, mbaroj, dua prapë." Okej, po mund të vi prapë vitet e tjera dhe shqyr që ka edhe dy premiera. Mirë, është pak e vështirë për një aktor nëse është personazhi negativ dhe fëmijët të urrejnë edhe pas shfaqjes? Po. Se zakonisht është një lloj rituali që fëmijët në fund bëjnë foto në aktorët, edhe ata më të bullizuarit janë aktorët që kanë pasur rolet negative, që janë të cilit pa dritë, Ringo Kunër, se fëmijët nuk i preferojnë fare. Po shiko, do të parë në ana pozitive, se kjo tregon që ti ke bërë punën mirë, domethënë ke qenë aq i besueshëm se ata e mendojnë që ti ke qenë i keq. Mirë, mua më vjen shumë mirë që përveç prindërve ose gjyshërve, të cilët i sjellin dhe i shoqërojnë gjatë fundjavave, ju vini shfaqje edhe gjatë javës për shkollat edhe për kopshtet apo jo? Po kopshtet edhe kopshte. Ka interes tu vinë të organizuar, ndjekin të shfaqje? Shumë, ka pothuajse çdo ditë javës, sepse ne kemi 2 premiera paralele, është Torta e ditëlindjes, është edhe misioni i mbledhve. Edhe duke filluar nga e marta, përveç fundjavës shton diel që janë shfaqje, deri në të premten ka shfaqje të rezervuara. Dhe kjo funksionon edhe në kuadrin e shkolla i qendër komunitare. Do të thënë gjithë mbledhin, pothuajse gjithë shkollat edhe vinë me rezervime. Vinë shkollat aty, kërkojnë ndonjëherë që të shkoni ju nëpër shkolla për të bërë pjesë të aktora? Po ne kemi pasur si plan këtë për të funksionuar, por momenti funksionon shumë mirë. Ndoshta jo në Tiranë, se në Tiranë aksesi për të ardhur te ArtTurbina është më kollaj, po ndoshta në vende të tjera, qoftë edhe në Kamzë apo edhe në Durrës. Jemi në tentativa për ta realizuar, kemi shumë dëshirë që t'i çojmë shfaqjet për fëmijë në përrethe, të shohim tani, nuk është e vështirë, por keni tentuar në një shfaqje deri tani për ta çuar në përrethe? Ka pasur eksperiencë? Deri tani jo, por do tentojmë shumë shpejt. Marsel, ti je stacionuar tani tek fëmijët, sa ta shfaqje është bërë kjo që je edhe në regji? Kjo është e dyta si regji, por si aktor kam shfaqje më parshme, shumë shpejt, që nga viti 2012, ndoshta, se di. 8 vjet. Po. Mirë, të pëlqejnë më shumë fëmijët? Të pëlqejnë më shumë fëmijët? Po, sigurisht. Të punosh për fëmijët është, siç e tham, domethënë është të përgatisësh publikun e së ardhmes dhe nuk është fort e lehtë, sepse ata rriten bashkë me ty dhe kërkesat e tyre shtohen dita ditës. Mban mend të vegjël të cilët mund të kenë ardhur në shfaqjen e parë që ke interpretuar para 8 vjetësh edhe shikon të vinë akoma? Janë rritur, madje ka nga ata gjimnazistë që sepse shpesh na bie të punojmë edhe me gjimnazistë për këto festivalet që
organizohen nëpër Tiranë dhe ka qelluar që vini shikoni shfaqje për fëmijë dhe thoshin ti ke qenë ndërkuçi i keq tek një shfaqje që kam parë unë tek teatri. Dhe Marseli aty ka qenë duke qarë. Si do të vazhdojmë pas premierës që është ditën e diel, për shkolla do të jetë rezervimet gjatë javës, më pas edhe sa fundjava do të vazhdojnë apo nuk është e përcaktuar, do të vazhdoni, do të jeni fundjava. Edhe për disa kohë do jetë në vazhdim akoma, po le të flasi. Do jepet për një numër të papërcaktuar, por zakonisht shkojmë 30 për shumë shfaqje. Të dyja, domethënë edhe torta e ditëlindjes edhe misioni i bledhëve. Misioni i bledhëve është shtunë në orën 11, ndërsa torta e ditëlindjes është dielën në orën 11. Mirë, Marsel, me këtë premierë mbyllet stina e premierave, le të themi, deri në fund apo jo do të kemi? Vazhdon, do ketë premiera, besoj se edhe 2 premiera tjera. Jeni duke punuar me diçka tjetër për fëmijët apo jo kjo? Apo do punoni me të gjitha? Jo, prandaj që teatri kombëtar eksperimental jep mundësi shumë të rinjve dhe janë edhe disa të tjerë që do punojnë, domethënë me shfaqje për fëmijë dhe jo vetëm. Sepse paralelisht punohet dhe shfaqet edhe Heda Gabler, që është premier për herë të parë në Shqipëri. Ishte shumë interesant, unë e pash, kishim aktorët javën e kaluar në studio dhe ishte realisht shumë interesante. Mirë, si është kimia, klima mes aktorëve? Si gjithmonë është perfekte. 7 aktorë, jeni? Është perfekte. Shikon, në rast se një shfaqje nuk ka harmoni mes grupit, ka shumë gjasa që të dështoj si shfaqje. Prandaj, ajo është, domethënë, është puna e regjisorit që Marseli ka bërë, por çdo lloj regjisori shfaqje për fëmijë bën që përpiqet që të krijojë një grup ku të ketë sa herë harmoni. Sa kohë ju duhet para përgatitje për të dalë në premierë? Rreth një muaj gjysmë, një muaj. Nëse ka kërcime më shumë, duhet edhe pak më shumë, po sigurisht sepse jo të gjithë aktorët e kanë elasticitetin për të arritur ato kërcimet. Kështu që duhet pak më shumë kohë. Prandaj s'pas ka aktor. Nuk jesh dashur shumë. Si funksionon? Ju merrni një nxitje nga që preka pak më parë pjesën e që përkon edhe me realitetin edhe me fenomenet që kemi sot, adoptimi i fëmijëve, jo sjellja, jo shfrytëzimi në ndonjë rast. Ju merrni nxitje, merrni domethënë disa nga temat që duhet të trajtoni brenda një pjese dhe më pas filloni të shkruani apo ju propozoni vetë në lidhje me diçka edhe aprovohet apo jo. Si funksionon? Jo, ajo është nxitja e personale. Në moment që teatri të kontakton, ti fillon të shkruan një pjesë, por e mira është gjithmonë pjesa të jetë sa më shumë aktuale. Dhe kjo është puna që bën çdo lloj i riu apo edhe i vjetri që bën me dramat. Edhe është sigurisht ka nxitje shumë të madhe nga jeta e përditshme, domethënë është pika bazë e ky që ajo është. Si fillim vendosim temat që do të trajtohen, dhe në bazë atyre temave fillon edhe vendos për karakteret që do jenë pjesë. Pastaj puna bëhet pak më e lehtë në të shkruar. Të 3 fëmijët kanë dëshira në fund? Për t'ju rikthyer sërish tek subjekti i pjesës. Të 3 fëmijët kanë dëshira, por Luna është ajo që ka ditëlindjen dhe dëshira e saj plotësohet apo jo, nuk e dim, do ta shohim të dielën. Kur ke ditëlindjen. Dalet ja u them. Ta hapë do të thënë se cila ishte dëshira e Lunës. Por dëshira e Lunës nuk është sekret. Dëshira e Lunës është që zonjusha Arabella të kthehet e mirë si në fillim. Okej, më pas ishte ajo me raketën. Jo, është Olivia. Olivia Okej, pra e kuptuam, në fund fare do bëhet e mira, jo, se nuk ka kuptim se imagjinoj urrëtitjen e fëmijëve nëse ajo vazhdon të sillet e keqe. Po se si do jetë rruga, ne nuk duam ta zbulojmë. Jo, rruga është interesante. Rrugtimi është i rëndësishëm, jo destinacioni. Ka një pikë bër rrugën. Rrugën do ta ndjekim, por më tepër do të keni mundësi ta ndiqni të dielën në ArtTurbina në orën 11. Ishte shumë kënaqësi, shumë suksese në premierë, shumë suksese edhe gjatë shfaqjeve dhe do takohemi në të tjera sa më shpejt aq më mirë. Mirë, do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe më pas do flasim për të rinj. Me mua do të jetë Belind Kolliçi, kreu i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, do të flasim për të rinj në 2020.